Dua ta përfundoj zë Spahiu edhe për të shkëputur pak nga Macron në Serbia, duke u ndalur tek raportet mes Tiranës edhe Prishtinës zyrtare, meqense sot në Prishtinë kemi edhe vizitën e parë zyrtare të ministrit të ri të mbrojtjes, Spiro Vongu, i cili takoi kryeministrin Kurti apo edhe homologun e tij të Kosovës. Prishtina të konsultohet me ne, tha shefi diplomacisë shqiptare. Një ditë më parë, kur u pyet nga gazetarët në lidhje me veprimet e qeverisë Kurti për çështjen e hapjes apo jo të urës së Ibrit edhe konsultimet me partnerët ndërkombëtar. Si e lexuat ju me Shqipërinë të njësuar me qëndrimin e partnerëve ndërkombëtar që mes tyre kërkojnë konsultim edhe me Tiranën, domosdoshmërisht me zotin Rama? Po, politika e kryeministit Rama është që të marrë rolin e vllajt të madh edhe të shërbejë si një interlokutor në mes të Kosovës dhe Perëndimit, gjë që është e natyrshme, secili shtet ose secili pushtetar tenton që ta bëjë këtë në dobi të rritjes së autoritetit të vet. Por nuk besoj që Kosova dhe paktën sa të është Albin Kurti në krye të qeverisë së Kosovës do të bëjë një rol të tillë që ta marrë Shqipëria zyrtare, domethënë që të shërbejë si një interlokutor në mes të Kosovës dhe Perëndimit, se kjo i bie që Albin Kurti nuk mund të bëjë politikë dhe ja tani bisedoni me neve se ne e bindim Albin Kurtin. Unë nëse së mund të abinde në Albin Kurti shumë se Macron, ashtë më pak mund të abinde dhe Roma të në qeshtet të caktuara. Që kjo është një përpjekje, të më dhonë nga anë e Shqipëri zyrtare, por nuk besoj që kjo përpjekje rezulton me një sukses. Dakor, do të shohim se çfarë do ndodhë nëse do të ketë një përgjigje edhe nga ana e zotit Kurti për qeverinë dhe për diplomacinë shqiptare. Zoti Spahiu, faleminderit shumë për kohën dhe për këto minuta që biseduam. Gjithë të mirë. Ju përshëndes.